Në mbledhjen e përbashkët vjetore të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, ku morën pjesë Presidenti i Republikës, përfaqësues qeverisë dhe të parlamentit, misioneve diplomatike amerikane e evropiane, kryetari i KLP-s Alfred Balla renditi disa nga sfidat që po ha sistemi gjyqësor pas reformimit. Do të rendisa konkretisht disa sfidën e plotësimit të vendeve të mbetura vakant nga procesi i vetimut. Duan disa vite që ne të plotësojmë radhët tona. Kemi sfidën e gjetjes së një të mesme të artë me çështjeve pa fund të akumuluara ndër vite dhe evadimit nga gjykatat e atyre që janë më urgjente. Kemi sfidën e konsolidimit të organeve të reja të drejtësisë, pasi kemi disa vite pra që tashmë jemi krijuar. I ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, David Wisner, tha se përfaqësuesit e rinj të drejtësisë po ndërmarrin veprime kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me gjithë pengesat si vendet paplotësuara, çështjet prapambetura dhe një veting gjithnjëherë më të plotë, ndërsa kanë presione politike dhe pritshmëri të larta nga publiku. Your efforts to improve governance, the rule of law and anti-corruption are promising. More needs to be done by politicians, by institutions. Përpjekjet tuaja për të përmirësuar qeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin janë premtuese. Politikanët, institucionet dhe cilindo që është interesuar për një demokraci më të fortë në Shqipëri duhet të bëjnë më shumë, tha zoti Wisner. Kundërvendja ndaj korrupsionit dhe nxitja e mirëqeverisjes, përpjekjeve për sundimin e ligjit janë një detyrë e rëndësishme për gjithë shqiptarët, përfshirë të gjitha institucionet dhe aktorët që po punojnë për to, tha zoti Wisner. Presidenti i Shqipërisë Baran Begaj tha se tani për herë të parë pas shumë dekadash kultura e pandryshueshmërisë është renditur thellë. Ne teksojmë mbështetjen e plotë ndaj strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe gjykatës së posaçme të shkallës parë për korrupsionin dhe krimin të organizuar për kontributin e tyre në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. I kuptoj vështirësitë e panumërta, presionin e vazhdueshëm dhe përgjegjësinë e lartë. Por kjo është sfida. Drejtuesi i delegacionit të BE-s në Shqipëri, Silvio Gonzato, tha se reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe arritjet e spaku duhet të jenë të pakthyeshme dhe se për këtë kanë mbështetjen e Bashkimit Evropian. Now more than ever, the justice reform must be strengthened. Tani më shumë se kur reforma në drejtësi duhet forcohet, të bëhet e qëndrueshme, të ecë përpara më shpejt për të arritur më shumë rezultate dhe për këtë janë të nevojshme infrastruktura dhe financimi i dur, burimet njerëzore dhe vendosmëria e drejtuesve për të kapërcyer sfida si stoqet në gjykata e tjerë, tha ai. Dita e drejtësisë në Shqipëri përkujton ligjet e para në këtë fushë që miratoi qeveria e parë e Shqipërisë më shumë se 110 vjet më parë, kryesuar nga Ismail Qemali, dhe cilësohet si një ditë reflektimesh mbi zhvillimet e reja në sistemin e drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.